Në pjesën e dytë të emisionit do të flasim për librin e arbreshës shqiptar të Italisë i shkruar nga studiusi dhe botuesi Fatmir Toçi. Është një vepër monumentale që hedh dritë mbi historinë dhe trashëgimit kulturore të komunitetit arbresh në Itali. Ky libër është një burim i vlefshëm për studiuset e historisë dhe kulturës shqiptare, por edhe për leksuesit e interesuar për trashëgimin arbëreshe, duke ndihmuar në thellimin e njohurive për një pjesë të rëndësishme të diasporës shqiptare në Itali. Sot për të kuptuar qëllimin, idenë dhe detajet e këtij libri kemi në linjë direkte në Skype zotrin Fatmir Toçi, i cili krahas angazhimeve të shumta dhe aktiviteteve që sjell gjithmonë pranoi edhe ftesën tonë. Përshëndetje zotri Fatmir, si jeni? Përshëndetje nga Tirana, e cili komunikoj me ju. Ju faleminderit shumë që pranuat edhe ftesën tonë, pasi që me të vërtetë kishit shumë obligime të shumta, mirë po ne do të flasim sot për gjëra të bukura, do të flasim për librin tuaj, të cilin unë do të filloja fillimisht që ju keni punuar mbi 15 vite në këtë libër dhe po ashtu keni 350 vende keni vizituar arbëreshe, që nga lindja, si lindje në fakt kjo ide për të shkruar dhe botuar një libër për arbëreshët. Ju përshëndes edhe një herë, duke shprehur mirënjohjen për vëmendjen që keni ndaj zhvillimeve kulturore në botën shqiptare dhe në rajon përgjithësi. Unë kam qenë i ftuar edhe herë tjera në studion tuaj dhe pritem me kënaqësi këtë ftesë, pavarësisht vështirësive që ka me lidhjet nëpërmjet këtyre mjeteve të sotme elektronike, do të thoja. Puna ime me librin për arbëreshët nuk është sprova e parë. Para 3 vjetësh unë kam botuar një monografi pikrisht për vendbanimet arbëreshe, për historinë e tyre, për kulturën, duke hyrë në një debat shkencor, dhe më thonë pozitivisht për e thëmë këtë, për përjardhin e tyre dhe për kohën kur arbëreshet janë vendosur në këto vendbanim. Pa të shimë kjo më nxiti që unë të njofë më mirë historinë dhe kulturën e tyre, të vizitoj shumë më shpesh, do shta jam nga shqiptarët që ka kaluar mbi 100 vizita të vendbanimet arbëreshe, si Italia është e madhe, po dhe vendbanimet arbëreshe, në masë këtë gjithë nuk e din, janë të shtrirë në gjithë Italinë dhe jo vetëm siç në njërit e para që ka çdo njëri i identifikojnë vetëm si të vendosur në Kalabria, po vetëm në Sicili. Dhe gjithë to vajtja ardhje, kontakte, rëmimet në për arkivat e Vatikanit apo të Napolit, do të thoja, në arkivat e shumë principatave të Kalabrisë, do mos po edhe në Sicili të periudës mesjetare, më bën të kriroj një material të bonshëm për të dhënë një material të plot, voluminos, për historinë dhe kulturën e arbëreshëve. Në fakt, neve arbëreshët i njohim shumë pak në përgjithësi. Dim se ata kanë hipur në kohën e Skënderbeut, dim që janë vendosur dhe janë pritur nga mbretëria e Napolit kryesisht, por edhe në provincat tjera dhe regione të Italisë, por për elementet e tyre të fuqishëm, për identitetin, për gjuhën, për traditat, për zakonën, për besimin fetar dhe për gjithë këto që bëjnë identitetin një kombi, dihet shumë pak. Do thoja, kishte një njofje, apo ka një njofje më shumë folklorike, njofim disa këngë të tyre, dim veshit të tyre, por nuk din në thelë, pjekjet, jashtë zakonshme, që ka bërë pjesa më e madhe e popullit shqiptar në epokën pavdekur Skënderbeut dhe sidomos pavdekës Skënderbeut për të vendosur në Itali për të shpëtuar pushtimit osman. Dhe ky është qëllimi i këtyre dy librave, ky është më voluminos, përfshin rreth 1000 faqe, të gjitha me ilustrime dhe me ngjyra, të cilat kanë dhënë një pasqyrë të plotë për historinë dhe kulturën e arbëreshëve. Mua më kishte shqetësuar fakti që edhe unë dija po kaq pak sa shumia shqiptave për arbëreshët dhe thoja para 10 apo 15 vjetësh. Kontaktet me ta, dhe më thënë, më ka bërë që të kryoj imagjin e një historie të plot në përmjet të libri, që në zëna fila e tyre, më thënë, në kohë e ikjes, dhe jo vetëm në kohën pas bekës Skënderbeut, po të thoja, do shta edhe 50 dhe 100 vjetë më përpara, kanë qenë tendencat e emigracionit drejt Italisë, por që në mënyrë, do thoja, më masive, dhe ajo që bëri një fenomen në periudhën mesjetare të fundit mesjetës, ka qenë pikrisht ajo pas vdekjes Skënderbeut edhe në disa dekada më vonë.
Doja të pyesja me çfarë janë përballuar të themi komunitetet arabresh për të ruajtur identitetin e tyre shqiptar në Itali. Padyshim jeta e emigrantit është kudo e vështirë, madje edhe sot në kohët moderne janë të tjera vështirësi, do të thoja për shkak të marrëdhënieve muhamane që ka Evropa në përgjithësi apo vendet në kohën e sotme. Por që duke bërë jetën emigrantit, do thotë përballesh me vështirësi të mbijetesës, vështirësi për të sistemuar, për të mbrojtur familjen, për të gjetur punë, për të ruajtur identitetin tënd që nuk është kaq e lehtë as sot në kohën moderne, për shkak të asimilimit dhe sot të globalizimit që është një fenomen që po e dëmton, do thoja, në përgjithësi shoqërinë njerëzore. Dhe jo më po të flasim në kohën mesjetare, me mjetet e kohës, me kushtet e kohës dhe në kushtet e një terrori të jashtëzakonshëm për mbijetesë nga pushtimi turk i cili një pas një kishte filluar të pushtonte vendet e Ballkanit. Dhe pikërisht ky kalvar i gjatë që ka pushtuar me mira jetë njerëzës është objekti i këtij libri për treguar se si mundën ata të shpëtojnë nga pushtimi turk duke kaluar detin drejt Italisë, si u pritën nga vendasit, si u sistemuan, sa kohë u desh, dhe do të thoja, me aq sa kanë studiuar dhe me aq sa kanë parë, ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e vështirë sistemimi tyre, që ka vajtur me breza, jo me vite. Aq sa në do të thoja 100 vjeçarën e parë, gjejmë aq pak dokumenta, kemi një histori të tyre kolektive dhe jo individuale një komunitetës dhe njerëzish apo kompanimesh për shkak të mungesës informacionit në përpjekjes të tyre për të mbijetuar, për të sistemuar dhe për shkak të një autoizolimi do të thoj, për shkak të kombinimit me njëritetin ato kompanime, por edhe një mbështetje dhe një lloj dashamirësie të mbretërisë Napoli që kishte qenë aleati Skënderbeut në luftën e Turqit, ata mundet t'ja dalin të vendosen, të zhvillohen, të krijojnë kompanime, të ruajnë gjuhën e tyre, të ruajnë kulturën e tyre, duke na sjellur sot të ditë tonë atë neve një thesar të jashtëzakonshëm kulturor etnik siç janë arbreshët e Italisë. Do thoja, jemi nga popujt e rrallë, mos të vetmit në Evropë apo në botë, që ne sot kemi në arbreshët një mezuum të gjallë 500 vjeçar, se si ka qenë jeta, gjuha, mënyra jetesës, mentaliteti, cimi fetar i këti populli për para gjysë e mijë vjeçarë. Imaginoni që shkon sot në vëndet arbreshe, takon dhe kontakton në njëzit, ku flitet arbërishtja e kohës e Skënderbeut, gjua që Skënderbeu ka folur me popullin e ti, me luftëtarit e ti, duke rujtur edhe ditë elementet e tjetër që bëjnë identiteti e një populli që tregon se sa të fortë kanë shqiptarët identitetin e tyre. Zotri Fatmir, unë pasi që e përmendit edhe Skënderbeun, do doja të dija sepse ju keni përfshir diçka edhe për familjen e Skënderbeut, si është pasardhësit të themi gjeneratat e fundit të Gjergj Kastriotit Skënderbeut, pra a janë ndodhen në Itali të vërtetit ata që e kanë ruajtur edhe traditat, i kanë ruajtur po ashtu edhe si që thatë edhe ju, janë arbresht të pastër dhe flasin gjuhën shqipe të pastër të Skënderbeut. Çfarë njohuri keni për familjen dhe gjeneratat e reja? Po patjetër, është një kapitull i këtij libri që ka hedhur dritë mbi pasardhit e sotshëm të familjeve fisnike në përgjithësi, por në mënyrë veçantë të familjes së Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Dhe më vjen mirë për këtë pyetje që më bërat, pasi un kam vënë re një element shumë të çuditshëm të historiografisë tonë gjatë periudhës moniste, që ka qenë jashtëzakonisht indiferente, domethënë ndaj informacioneve apo studimeve mbi pasardhësit e Skënderbeut, por edhe mbi elemente të tjerë që kanë të bëjnë me historinë e arbreshëve. Për shembull, për rolin e familjeve fisnike që u bën pjesë e familjeve fisnike të Imperatorisë Napolit apo në Venedik apo në Papatin e Romës, edhe apo elemente të tjerë që kanë të bëjnë me zhvillimin social-kulturore të këtyre. Për rolin e madh që ka pasur Papa Albani në vitet 1721, pa të cilin pa mbështetjen të cilës sot do të ishte rreziku që të ishte shuar apo të ishte humbur kjo pasuri e madhe kulturore.
roli i madh që i ka luajtur për hapjen e shkollave shqipe, për ruajtjen e rritit të bizantin që kishte në kohën e Skënderbeut Shqipëria, dhe shumë elementë të tjerë, ndërtimet, arkitektura, pasuria e madhe kulturore e shpirtërore që ka lënë Arbëreshët, dhe cilët janë studiuar shumë pak për të treguar botën e madhe Arbëreshët. Duke u kthyer te pyetja jote më konkretisht, ne dimë shumë mirë që familja Skënderbeut më njëherë pas vdekjes së tij u prit se Donika Kasterioti dhe i biri Skënderbeut Bjoni në mbretërinë e Napolit me gjitha nderet dhe me të gjitha mbrojtjen dhe titujt që ata e meritonin, sepse do theksoj këtu që bota dhe zhvillimi Arbëresh në kohën mesjetare, në mesjetën e vonë të Evropës, ka qenë pothuajse në një nivel të barabartë, mos shpesh më e fortë në Britania Ushtarake, me të gjithë shtetet e tjera evropiane. E gjithë kjo humbje e kësaj pasurie të madhe do toja, ka arë për shkak të pushtimit 500 vjeçar të cilët kanë sulmuar ose kanë ndikuar negativisht edhe për identitetin e shqiptarëve gjatë kësaj periudhe e ke parasysh në kushtet e një pushtimi dhe ti raportit të ndërton është me një pushtus edhe me një bashkëpunëtor që që ndodhte në kohën e Skënderbeut në mbretëri e Evropës të asaj kohë. Për të rënë më shkurt në pyetjes tuaj, të thoje ardhja e Donika Kasterioti, e cila po pjesë e oborrit mbretëror, po shoqëruesja apo bashkëpunëtoria më e ngushtë e mbretëresës së Napolit të asaj kohë. Dhe i biri i Skënderbeut, i cili u arsimua ushtarakisht në mbretërinë e Napolit, mori të gjitha pronat e thjatit që kishte në gatishtin e Garganos, në veri të Puljës, pra në veri të Barit, dhe u bë një mori gjithë titujt e fisnikërisë që mbretëria e Napolit i dha në nderim të figurës së Skënderbeut dhe këtu fillon një histori e tërë pa zbuluar e të gjithë familjeve fisnike, sidomos familjes Skënderbeut me disa breza deri në ditët tona në Italinë, sidomos në Italinë e Jug. Do të them që i biri Skënderbeut lindi disa pasardhës në të cilët vjetoj vetëm njëri, Ferdinand Kasterioti, kështë një figur, do thoja, themelore, kyqe, do thoja, nyje në pasardhësit e tjerë, sepse ai u martua me një vajzë në një familje më të njohur atë kohës fisnike, lindi disa fëmijë, në cilët vjetoj vetëm një vajzë, Irena Kasterioti, e cila ka qenë një ëngjël mbrojtës në kohën e emigrimit masiv për gjithë emigrantët shqiptar, dhe nuk është fare e rastishme që këta emigrantë vendosën kryesisht në Kalabri, aty ku ishin pronat e princit të Tizinianus, që me cilën u martua Irena Kasterioti, dhe Irena Kasterioti ka qenë princesha e Tizinianus, do të thoja numri 2 i mbretërisë Napolit për shkak të shoqit, sepse edhe i shoqi ishte kushëri i parë i mbretërisë të Napolit dhe ishte apikpamja e pasurisë dhe e fuqisë ushtarake dhe ekonomike numri 2 i mbretërisë Napolit e cila shtrihej që në kufi me Romën, me Papatin dhe deri në jug të Italisë duke përfshirë dhe Sicilinë. Dhe roli kësaj zonje të madhe, do thojë shqiptare në historinë edhe të Italisë, jo vetëm tonë, është fare pak i njohur në literaturën shqiptare dhe unë mendoj që do të ishte një punë historianëve që merren me këtë. Jo një njeriu ndoshta e tapësuar si Çamun, për të zbuluar këtë rol që ka luajtur ajo edhe në shoqërinë italiane, por edhe për mbrojtjen e shqiptarëve. Gjithashtu, i jati Irena Kasteliotit, kishte Irena Kasteliotin si vajzë, por bëri edhe 12 lindje të paligjshme, që për moralin e asaj kohës nuk gjykohen me moralin e sotëm, që ushin pra trafikimtar natural apo natyror të tyre, të pa ligj. Por Bjoni nuk la. Kemi pak a shumë ndërprerje në linjën tonë, mirë po më përshjoja shumë bisedën tonë. Zotri Fatmir, më dëgjoni?
Për fat të keq, unë duhet të ta ndërpres këtu bisedën tonë edhe pse kisha shumë pyetje të ndryshme, të cilat doja ti ja bëja edhe zotrit Fatmir. Mirë po, kemi me lidhjen, regjia, më dëgjoni zotrit Fatmir? Po, po, jo dëgjoj mirë. Po, shijoja shumë, do më thënë, bisedën që kishëm, mirë po... Ta mbyll se kjo është histori shumë e gjatë. Vetëm edhe një pyetje të shkurtë e kisha unë t'ja u bëj ju, sepse ju ka marrë kodë, ju jeni edhe studiuesi këti librit, dhe ju për 15 vite keni dhënë mund dhe lodhje për ta bërë, për ta botuar edhe këtë libër, si kanë qenë eksperiencat kur keni vizituar 350 vendet arbreshën në Itali. Dua të di edhe eksperiencën tuaj personale. Para kësaj vetëm po bëj një njoftim, ndoshta do të shërbej, unë gjatë muajit tetor do të jem në Tetov për promovimin e librit tim, në bashkëpunim me organizatën Loja, që besoj është e njohur dhe për ju në Tetov, dhe ndoshta edhe me universitetet, një nga universitetet e Tetovës, dhe do të jetë një mundësi më e madhe që të bashkëpisedoj me lexuesin për gjitha këto pyetje që ndodh ju dhe për shumë më tepër. Përsa në lidhje me vendbanime, sot njifen zyrtarisht 50 komuna arbreshe si pakica gjysore të Italisë. Këto 50 i kanë të gjitha të drejtat e tyre, të gjuhës, të kulturës, të ushtrimit të funksioneve administrative në për komuna, për mbajtjen e tabelave, të indikacioneve tjera, gjë që është një rësi e jashtëzakonshme aq më tepër në një shtet të emancipuar, si që është Italia që e vlerëson kulturën. Por unë desha në thëmë për ju dhe për të rishikusën të uajtë shumë që gjatë kohërave të ndryshme në këto 500 apo 600 vjetë që kanë kaluar, kanë ekzistuar rreth 600 vendbanime arbrese në të gjithë Italinë, të cilat pas disa brezash, pas 100 apo 200 vjetësh, janë asimiluar, janë spostuar, kanë ikur në përvëndet tjera, por duke lënë kudo që kanë shkuar gjurëmët e tyre të historizë të kulturës, sa po të hysh në faqet e vep të këtyre komunave, kjo është një pjesë e historisë dhe kulturës tyre. Imaginoni qarë roli, qarë force, se sa ka qenë sasia e arbrezve të cilat parashikohet ose mendohet që ka qenë rreth 300.000 shqiptarë që kaluan detin për një jetë më të mirë. Dhe 300.000 sot mund të duken pak, por në kohën e mesjetës, imaginoni e gjithë Kalabria, e gjithë popullësia ishte 400.000 banorë. Imaginoni se çfarë bote kanë kryuar shqiptarët arbresh pasurit madhe të cilat ne duhet të mësojmë më mirë, duhet të jemi mirë njohës e tyre për atë trashëgimi që kanë dhe por mbi të gjitha duhet të forcojmë marrëdhëniet e bashkëpunimit dhe shteti jon shqiptar, shteti Kosovës shqiptar, një gjysma e qeverisë shqiptare në malin e në Maqedoninë e Veriut, duhet ta marrin si detyrë mbrojtjen dhe zhvillimin e gjuhës që mos të humbas, sepse do humbas një element kulturor, jo vetëm për ne, po për gjithë Evropën e kulturorë. Zotër Fatmir, për të gjithë atë që duan të kenë librin e tyre në duart e tyre, ku mund të gjenë dhe po ashtu një këshill për të gjithë atë që do të vendosin të lexojnë këtë libër? Unë besoj që është një nga botimet më të plota nga fillimi në fund për ditur për historinë dhe kulturën arbreshe. Ka shumë botime që merren me element dhe me ngjarje të ndryshme, por unë nuk kam gjetur deri sot një vëllim që e gjithë historia arbreshe të jetë përmbledhur në një vëllim të vetëm dhe do të rekomandoja me shumë dëshirë çdo njeriu që do të di më shumë, jo vetëm për historinë e tyre, por për historinë shqiptare, për historinë evropiane të mësjetë e zvonë, e cila pak njifet e detajuar, do të thoja, si që janë përpjekur unë të bëjnë këtë libër, pa dyshim që nuk kam arritur atë që kam ndeshur, apo atë që dua. Libri sot mund gjendet për momentin është më lehtë online, sot ka portale pa fund, që nga Toena që e ka botuar, Artinin Kosovë që e ka ribotuar librën dhe më ka dhënë një kënaqësi shumë të madhe, dhe duke ardhur neve aty në Tetovë, unë besoj që libri do të jetë prezent edhe me kushte shumë të afërshme për të afruar lexuesve, në mënyrë që ky libër të bëhet pronë atyre që duan të dinë më shumë për historinë e Shqipërisë dhe për arbreshët.
Zotri Fatmir, ishte knatësia ime më e madhe që të bashkëbisedoja bashkë me ju për një libër kaq fantastik, do të thoja, edhe një libër që duhet të gjithë shqiptarët ta kenë në shtëpitë e tyre, në duart e tyre, për të ditur më shumë për historinë e Arbreshëve, po ashtu edhe për kulturën, të cilën ndoshta tashmë kemi pak shumë të panjohur, mirëpo duhet t'i dimë këto histori sepse janë ata që neve na i kanë lecuar dhe jemi këtu ku jemi ne sot. Ju faleminderit shumë për kohën që ndatë të jeni këtu bashkë me ne dhe shpresoj që të shihemi në Tetov. Ju faleminderit nga zemra për këtë ftesë, domethënë që ishte një papritur e këndshme nga televizioni juaj, të cilin e çmoj shumë, sidomos emisionin shqip që përpiqem ta ndjekim nëpërmjet internetit. Unë kam lidhje shumë të mëdha kulturore, do thojë, kryesisht me letërsinë, por edhe me artet, me komunën e Çajirit, me të Shkupin, me Tetovën, me gjithë vendbanimet arbreshe, dhe ne do jemi prezent aty, unë thash në Tetor për librin, por edhe në nëntor me një organizim shumë të madh me piktorët nga Ballkani, kryesisht janë natyrore shqiptare, të cilët do të jenë aty në kuadrin e festimeve të festës së flamurit 28 nëntorit, nga data 22 deri në 28, duke dhënë me prodhimin e tyre, do thoja, një produkt kulturor, artistik, shumë të vlefshëm edhe për të gjitha vendbanimet dhe gjërat më interesante që ka, jo vetëm Shkupi, por duke filluar nga manastiri, nga Tetova, gjithashtu kemi të gjitha vendet. Kostivari, Tetova, Shkupi, po. Duke bërë një mozaik shëtitjesh me artin për të nxjerrë në pa bukuritë më të bukura kulturore, natyrore, arkitekturore që ka Maqedonia, këto qytete që përmenda dhe shqiptarët në mënyrë të veçantë. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve dhe shpresoj që t'ju kemi edhe në studio për të bashkëbiseduar edhe për tema të ndryshme. Ju faleminderit shumë për kohën. Le të shihim.